Jeni shok, mirë se erdhët në Kosova Gaming TV. Unë jam Gafi dhe sot jenë ndrykthy edhe me pjesën e dytë luajës Outlast 2-shit. Jo, pjesa 2 shumë shpejt ka ardha, po normal që ka ardha shumë shpejt. Këtë pjesë shok i du 800 like, kam i bua dhe me ardhë pjesa 3, me njerë masajna. Okej, shok, e kum po dokumentet pjesës parë që i keni i bo shumë mirë, am kanë përlëqu te për fajmë lirë shumë, po i kum po dhe të pjesë dokumentet që i keni i lypë Jusufin djemë. Nuk e di Jusufja ka me mujt me ardhë me lujt, do më thënë, aj vje, po me lujt këtë lojnë bashkë me mu, nuk besoj që ka me kërku me lujt se po tutët. Po ta këqyrim, do që ose aj ka qef me lujt loj horror me mu, bashkë lujnë, që nuk ka qef që tutët, atëre nuk e lujnë. Okej, okay, djem pjesën e parë qëtu kena me, do më thënë, fundi pjesës parë u konë që tu që s'kom ditë ku me shku, po më indi tu e editu videon, e ku më pa ku du të me i, u konë një grob qëtu të poshtë, do më thënë, që kena mujt aty me him, do këse që ajo. Ta që e provojmë, vetëm kjo po foj për mishtin e thët me fillim, a? Ta mori vetëm që të baterijen që tu. Okej. Okej, pedi për këto, shka po më kalëzish. Nothing matters about Lynn. Vetëm Lynn në kjera mesin, look at your loft, okej. Shka ka qëtu ku gjo, okej, ta shtu në del kjo shtriga. Opa, që ku po vje, hajde. Opa, ja nisi muzika. Vetëm pak. Ku është kjo? Čeko, iki, zemr, ljočk, bubi, hajde bubi, hajde, skips. Oh, čeko, je vetem pak u ne, gojn, skom bateri šum, hajde se teja ti na čom baterija. Vetem pak ukej, čekne ti kumge, prfuni, hajde čeko, hajde. Te, pštum, opa, pštum, ta ndroj baterije njer, edhe ta shkicim knej. Vetem pak, ukej na orta shtuna. Jena sikur me një farë shtolle, lopta, shka ma me kjo, shkallë të thyne, ha? Okej, po mushi me marrë këto. You can move some objects. Okej, mujna me marrë objekte. Që të mërë të shkallë këtu? Qashtu? Ha? Hajde. Do you hate him? Se me u rionit, dikon nëse u rej. Do you hate him? Okej, që këni për duka me shku. Hajde, po vazhdojmë të shëkni. Hajde! Ku po shkojmë mëre? Po është duka... Ej! U thëj që kjo, i thëj kom. I thëj kom... A, syza! Hajde meri syzat! Nime kjo me syza o konë. Kur i qëtë syzat tash, shë e pofta. Wow! Opa! Që ku na dull, u po sejtë të. Ku po shkojshë, oj, shpirt, oj, shpirt. E së njofto, mej. God wants me dead. God do me thënë, zoti pe lypë këto dekun. Okej, pja bo në një, pja bo rrafshej, okej, wow. Do me thënë, koke ti... I fort koke, da? Këtu djem ka jetu në i fshatar, me siguri. Knej, po mëshim i shku. Ha, open di shkam dull, bre? Hajt! What the fuck? Që me ku po mëshim u mëshef? Wow. Po mëshim pak me qel? Prap me mëshel. Wow, që të forë dhe pas kanë boa. Më pëlqevi që kjo. Hajde, po këtë qenë që këni. Dynë mërë këni. Po, ku e në tash? Opa, dullëm dika që këni. Dullëm të këni dika. E pas kemë dhe dritore këtu, hajde dritore. Ha, hinëm. Your camera is equipped with a microphone. Oh, beti, okej, me vë. Djem joystickin e kumblion ta shumë vëtë me tastjera dhe me mouse, me joystick të përzor. Okej, mujna do këtë me një dishkan. Qepenim, hopa. Dishka pova të djem. Oh, hajdi ju. Close. Tam sheli dritorën. U bo dishka. Open. Oh, huh, to hell. What the fuck was that? Oh, ma shpejt be, shëroju. Shëroju ma shpejt. Shëko, ha! Shëko mërë kjo.
Păi, cum e ta mărău neciucta? Spășem două ciucta. Po! Școtul doamnă rește. Două să simt un post de ta. O! Oh. Daddy, Bobo Pelica. They can't even see, but that's from we can report that. Ion hipnotizut jem ta. Han, e pas ta ni tekst YouTube, po ka mu muqu kjo me mtut. Mere tekstit. Please try to be strong as you can. Heke këto ik, po na qot në ka kjo. Ha, rruga re. Hajde për hajt. Ufa. Dishka që kjo u bo djem, po nuk e di as vetë shko bo. U dull da jo drita. Ju, bo e bërd. Edhe mu më qorovi, ama mu sëm asivi mu shumë. O shtë të folë t'i kushtë t'u. I faju. Ok. Ta, na ju të mori t'avi. It's enormous. Some sort of hillbilly Vatican. Look at all of this has been here. Nobody knows about it. It's not possible. It's not possible. Ok, ja. Ha, Luni! Shko bo, Luni. Mdogët që ajo t'u le emru diçka për femrën e këtina. A o mdogët femrën e këtina a gruja veta, kushë nuk e di. Këta lukatët e pas kanë zotin diçka, që ka përten nuk e di. Listen to me, ah, Luni! Please, we crashed. We... Edhe jam sheli... Jam sheli gojen. Ate mërë qëllë mu derë, ojë derë, qëllë mu mërë. E sigurit du të pas të jumjen tjetër dikak me. Ha, he, he, që e gjitha jumjen. Ajde, ajde për hajër. Kyn, që ajë, jo. Vajzdojmë tjem. A, që kjo gre jem? Jo mërë sot jo. Që që edhe një jumjen tjetër. Ajde për hajër. Prit të alqoj mikrofonin, me se paroj gjatë me lëshu. Ta që jumë tash ku përne qëm kjo rruka. Në një derë, open. Gjejmë, dera mbyllur buka. Ha, dera ti dera e hapër. E hapur. Hajde, një tekst e pas kemi këtu. Kapitulli 11. Chapter 11. 1. Shomër kjo në, ahë, how the... Shka më këta sigur shkrimi doktorave. Që su në ledzojsh. Put down. Wow! Ha, që kjo më pëlqen t'jem, që e pas kanë bo për mu qelë qështu. Ajde, e qelëm derën. E pas ke një hymjet e poshtë jem me shku. Hymjet e poshtë. Vëtë mi shola s'na tel në i sen që tu. Jo. Qërë është kjo fshisa të Harry Potteri, që fluturon. Mi hymë që asajnë edhe me fluturu, me pështu dika. Ho! Oh! Give me everything you want. Give me your lives. Give me children. Ami krej qka ki ti po ma bon. Bjema ma fmien. Ama dhe një jet tjetër. Shka s'po lup ka që kupi me. Fuck you. Opa. Ha, një chills. Pick up prison, kej. Kuku. Find Lin. Nothing matters but Lin. Fajn, Lin, tjetër ku qok. O, shkotu piskat bërkështu diska. O, ku shkoj mërë kjy? Ha, jo, paska dek. Dek, ja, sa shpejt. Që edhe njoni koka qëtu. Edhe kjy, fmijen tempe, ljup. Shko mërë. Me siguri, ajo lujni është atë zandjen. Shka ina mërë kjy une. Kjyp mërë ma shpejt. O, sotu hype, shkon qitët. Ha, më gjitha. Oh, që edhe diko shtu. Që një derë që atje ko ka mdohet. A mdohet që e qilë si për që atë derë, no? Po, okej, ka du të me shko a ne. Që këne ko ka një rogë e qelëne. Okej, hajde. Oh, fuck! Tuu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 
Hai kuku. Shka leshin e pa të kuj. Kur s'mysh me mynë, shka pom tutish be jaran. Qele deran ma shpejt. Hec. Kum. Ha, një kësi për më bo heal. Të si o meni, okej. Okay. Njo e kom. Juz ben, s'po du me bo juz, okej. Okay. Hajde vazhdojmë tim. Ha, penal, hajde, dhe shkall penal. Qele. Hape, bravo. Mirë, qele atër e hape po thame. Kja, shumë i fort ma. Okej. Okay. Hajde edhe kjo dira e mbyllë. Me sigur që ajo dira u konë që erdhëm këni. Do të që i po të me janë e kishim marrë këni. Qush nga qënë loja këtë nga si. You can hide by entering a petty garderobe. Do më tonë këtu mujna me imu më shef. S'po du mu më shef tatë, për më s'po du me bo kakin. Po du me dal jashtë me lyp lunin, me gjithë lunin. Pick up, hajde. Jo, s'po du me ledzu, lem qy, qy, qy. Po, shka vëllim mërë kjo fotografia gjyshi tem tu? Kreci gjyshi jemi. Po gjyshi jemi që kjo? Kërë si gjyshi jem, shka kanë lypë mërë me qitë kërë gjyshin tem këtë në foto. Haj, me dhe taj. Unë look and open. Ah, ok. Oh, lyni. Open, qëllë më mërë? Zoni lyni, oh, lyni ko ka qëtu, me njerë. Lyn, lyn, qëllë më shpejt, më shpejt, më shpejt. Ku e nërën e vetë me shumë? Ha! Oh, lyn, mësë dhe komen. E thej komen, ka, ka, këtë edhe unë, më shpejt, këtë, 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 këtë. E thejva komën edhe une. Lën? Ku ome lëni? Ha, që ku o lëni? Lën? Oh god, Blake! Ku shkeru pas ka bo ftyra e? I don't know, oh shit. We have to run, hajde. Të të mërë ngaj ma shpet? O, zot, të të mërë ma shpet? Shkoll ma grus tone, atëve tone, e shkoll kjo. Hajde. Lën? Where we are going? Away from here. Anywhere but here. Gjeth ka pi këtujt, bëtë atë nejk, vetëm këtuj jo. Hajde, opa, vetë po e sika. Pritë androj, reload. You have no batteries. S'pas kemi bateri i djemë mo. Okej, unë s'jam të lujtë mo. Që kjo poshtu ati. O, pilem, pidem lukët i djemë. Pidem. Dishka nuk on regu. Fuck. Ku përna qësh bre qik, edhe smuti edhe po e gjithë. Shnalu bilet qësut dikun pipa kuj. I need, oh god. Jesus Christ, Lynn! What's happening here? I thought you were dead. I thought you. I thought we were all dead. It's okay. I'm here. I thought I'm not dead. We're gonna get out of here, okay? God. What did they do to you? I can't talk about it. I can't talk about it. Më bëllë me falë për këtë punën. Please don't ask me. Please don't ask me. Mos më pyet po ta toj, po ta kallzon me ti mo. Oh, po vin, po vin. Hajde. Ah, po sej. Nuk kam bateri mo ti jam. Ku ku. Do të pëjet bateria ti jam. What? Nuk pe din as kjo, he's insane. Kaj ko kan podal. Blake, a jesh ta zone. Shko t'u ndo këtu. Nuk po muna, jo tash. Shko t'u dash me këton kjo nuk e di unë. Vëtëm për të t'po largohen për këti veni. Qështë ki mu largu se? Puna o qështë ki mu largu se? Opa! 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 Oh god! Stay back! Kuku! Lugatat! Erdhe! O, rima për mas kruës! Demër grun rat! Ej! Leman i grun rat! Opa! O, man shovi po! Kuku! Lynn! E zunën Lynn, e valla! Kuku! Lynn! Motherfuckers! Ja vorin! Lema mërë grunë rrët! Lynn! Falzoni për bëne, ku! Gjuna mërë e, ashtë të zore mërë qika, nëse ngusë mi. O, oh, ma shoj i boks. Edhe një boks. Shko të ndohë mërë qëtu. Ha! Erdi dikush. Po vjet dikush. E myti e. Në erdi dikush për në pështu më rovat. Shka kje kjo tashte?
Oh, oh. Mi ka kap di kushta ty me flok. Ma më se bom peta, prit, prit. Shka tu i bove që saj qikës? O shtu i bove diçka, Filipin do për. Me gua me, a pe, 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 pe mergi. Era, shka tu i bove di. Motherfucker. Ua, frute unë i gërë. God doesn't love you. O, zoni s'pët... O, po mbletin, ej. Tha, zoni ty s'pët përqen, tha unë e ma shumë, tha. O, yes, my love. My love. We have mother. We have mother. I think I'll see you again. I think I'll see you again. Ka kamë dhe kështë. Oh, ma më shohë i box. Një thej vej fizda që ty. Oh shit! Lin! Oh, ma murë ngrun prapë, sa u bashkoha me to thash dy persona kërë me lujt. Save u bo këtu djem. Opa, ku i kom syza se? Jesus! Oh, po më silët kryte. Shkot në tonë me kështu? Ha, një bateri, hajde një bateri. Bra, e mura baterin. Oh, nu i kokom! Ok, ku e edhe më tash këtu? I don't know, nuk e di se ku kena orë këtëm po vazhdojmë njëm, hajde. Që një shpia atje? Që një shpia atje, duhet që atje me shu diqysh. You can hide by crouching. Oh, ha! Dikush. Qyre dikush atje ku ka me bateri. Ku ku, më shefu për funi. Ha. Sholas na she qaj. Qaj ko ka rojtar. Sigurim ko ka mdohet. Rojtar une, kuku. Sigurim ko ka qaj. Opa, më shepu për funi. Sholas na ka po, me drit po këshur ka uj, kuku. O, e ke që t'ka merë, bre. Vëtëm se duhet me shku katër katër që atje. Ktheu prapa ne, ktheu prapa në nën tjetër. Hajde. Bravo, bravo, ktheu onë tjetër qashtu. Ik, ik për këtu i të shkojmë nga typim deri atje dje. O, fshi që të sysa se maki i zonë. Që ka uj për hinë edhe ky. Wow. Ka dole, ka dole që s'm ka po, s'm ka po, s'm ka po. Merë gjithë baterien njerë. Bra, hajde, vazhdo ta që knej për mas shpijes më. A mujna me i? Prit reload t'ja bujna njerë, se i kena dy bateria i kena njerë. A mujna me i qëtu në shpijes për di? O, e më shenë me nukë. Ja nisi zoni, ja nisi. Opa, që ku është pisi? Lem rat, o, oj në najat. A mujna që anej me shkus për di? Më ka pa më dohët. I shala së më shej, shala së më shej, shala së më shej. Mos, që që këtëni pëmëshin me shku. Më ka po, më do gëtë, a, jo së më ka po, bra. Duhet me shku qëtu për mas, nalu, a ka për mas i këtëni? Po, paska, hajde, mirë, super. Hyp, o, së pëmëshin me. A, mujna, ha, që ku? Qele dherën, shoki. Ha, pëmëshin me qele. A, ma vëtë mu më shef pëmëshin. Ka dole, hajde që këni. Ma shpejt i qëllas në shef. Hajde, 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 hajde. Që këni ka shpia, bravo, qele diren. Ha, huuu! Më qërobi apet që kjo. Shko që kjo drit, opa! Erdhe me një klas që tu. Krejt terë, ku në ashtini mërë këtu? Në ga qitë në gjumë do, të në u bo save. What the hell? What the hell? Nime, what the hell? I'm dreaming, e, atash. Or out of my fucking... Ose kom lujt pi mende une. Me siguri jom tu ndru. Djem që tu mdojt në demo e nga kon. Music class. Oh, music class.
Şu müzik amir ha matay. Ha, en büyük olur. Cem. Nalo duna meyasi objektivin, nalo? How the fuck do I get out of here? Duna kto? Nalist. Silin mora duna melezu. O şoki. Jessica suicide. There's no picture. Just noise, but I saw it. I know I saw it. But the score, could you use them as? But I saw it. I know I was. Okay, could you pass back to? I did. Photos, videos, just. Okay, кто е Павел? Фотографии паски ми шум. Well, secret. Okay. Кто пидим де? Кто спомдуван му кта? Што ќе ни зова пожди помдуван? Review footage. Спаске, паске ми што здиш хобо. Очекувам бил некој капсе, што? Оф, масо да оддихам. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so sorry. Pick up, ah, photography. Tu d'une zonse elle professori. Oh, I remember this. Sapegnone to. Saxofoni. Oh, tu ni der. Tu che dera skem do vot tu? Open. Ha, u che dera. Oh shit. Responsibility. Që ju erdhëm shkolljem. Opala! Zëtëri? Ju lutem mos ikni nga unë. Aje profesora shkaje nuk e divet të t'lutna. Aaaa! Shkobo! Opa! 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 Mami u po mërë ku na pruni këtu. Që ku dela pe? Ah, tera. A kena këtu nëjsen? Baterim do vërë. Oh! Hold to interact. Oh, shka u po mërë këtu? Po mu ishim me shty, ha? Pyta mori baterien. Baterien dhe ashta me marrëme. Shka keqaj që erdhi ashtu në qovi për masej. Ku janë të himo në kështu këtë terej. Kjo kështu? Okej, drejt po duka me shkuar. Opa, pet po më shqipo botë që ashtu. Qele? Prap me një klas tjetër erdhëm. Këtu o djem 12-a 6-o këtu. Ajo ke 12-a 5. Kjo 12-a 7. O, nejse kjo WC-a ko ka, 12-a 7 ku ka bërdogë. Kusho paralelja 7 djemë su prekni se e pota i gare. Paj, kuku. Exit, a, dalja. Open. Dera mbjut, okej. Mirë, përshkojna. Për dalim. Open. Po dolim jashtë djemë, wow! Po dolim, oh, bora! Qy bora? Qy bora? Ku gjës po sho? Sens po sho, ku po shkojna nuk e di? Ku e na të shku mërë, ej! Op, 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 op! Ha! Ha, u qelë tira vetë! Opa, aaa, rosh, bunar! Rosh, që gjëm bunar unë? Saving, u po save. Shko po vëtak, a jam nondra, a jam zhondra, shka jam, a jam quta. Ha, syzat i qiti, full HD, qire e pe si piqet syzat full HD pi po atek. Ha! You're him, ain't you? The outsider. No, thought they killed you, didn't they? No. A ty bor pa ta shini për funi ky, shko po. Well, they'll do it if they find you out here. Come on. Come on. Oh, po mnimoj ka qyky. Who are you? My name's Ethan. But I mean, are you one of them? Are you one of them? I jeti ma ata. Why ain't I trying to kill you? Why I trying... I've been.
unborn. Seen too much to keep the faith. But you're not one of those other ones. The Scotland Road nuk e di unë këtu. Say squat my wife got skull. Had to get cast out. Didn't complain with enough. Pressed himself on my Annalee. Okay, hajde. She not but 15. I'm sorry. Nuk o mirë këtë jem, karo. U vra, që që pishe, dy veta pishe. Ska me ujtë me vazhdo shumë me këto djem. Pe prezentom vetin këtë kushot e ko. Ah, hu, dy veta po shoj, pisho e. So mirë këtë. Ah, dhe sa shkon, kam e na i këtë. Nisho dhe në animon, bile fak. Reload, hajde. Mirë, jërdhë vetin këtë. Okay. What are you doing here? Okay. Shka poti këtë, të ku përna qonë këtë kështu? I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I go. I pas ka dhënë shansë dikujt për me vrapu diçka. I been given this. Jane Doe. Sorry. Jane Doe. Sorry. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. What do you know? Ku pe ngjojsh ti? Ai pas ke po? It's why we came here. Is she all right? Mister, just tell me she's okay. She's fine. Okay, pi thot, mirë është ajo. Qikën e kësaj. Qikën e këti nga pak. God bless you. Zoti thash bereqet. God bless you. Come on. Po më shtika mre në shpiky. Faleminderit. Shko u po. Hu, dhej. Hu, e pas ka vra shumë kryt. E u dhe okej. Kuku. Head down into the... Ku po në ashtim vare kjo kështu? You can hide. You can hide. Wow. Erdhën poshtë, për na e pëtim kjoj. He just relax here, I'll keep you safe. I'll keep you safe. Po më shtoj ka kjoj mu. Ethan's gonna treat you right. Ethan. Ku shkova kjoj Ethani? Oh. Sleep. Oh, mamma mia. E bonem një ven ku mujna me flajt djem. Hajde për hajt. E po po mujshin me flajt. Hajde. E gjetëm një ven djem ku mujna mura ato. Okej, hajde, natën e mirë. Okej, shok, erdhëm edhe na këtu në përfundim pjesës 2. E gjithëm një vend ku mujna me fletë djemë. Saving u, bo? Please, Blake. Please, Blake. Ku shoka? Where are you? Oh. I'm scared, jam e friksune. He's coming, po vje. Ta pep piskati kjo, get away. Test, shpet, iki me, ik. Ta u qupi gjumi, ka pa ondër tjen. Aj, ah! Prisoners cannot pass in blood by loins, but the blood of your heart. I can't Papa's gospel. I can't bet him 100 times. If I knew where he had to go, I don't need your help. Pita tu nesprem qepi kërkon, ta ingjizoj qëtë pjesën. All questions even now, other heretics at chapel. God will guide. A, e mytën dohët. Qy, e mytën. Kuku. Rezik jena djemë. Os përna shetë që jena këtu diku. You sinned when you denied the prophet, your daughter. You've sinned since to deny. Just let me talk. No, the outsider is. His seed begat the enemy. God and the prophet both want just his blood. Just let me talk it off. I can explain. God, don't hear dead men. Emyten, Boba. Emyten, kuku. Ah, emyten. Shkoj ploki, gjyna, bre. Tu dosh me napshtu neve, aj, nam shefi neve. Këto e emyten. Qy dora. Take your penance, kuku. Ha, që ku? God loves you. Së mujnë mja pa ftyrën. Kisho dhe së më shaja o mu. Aaaa, kjo ku ka qina ka pas. Aaaa, e mjëti. Kiku. Kisho dhe së në shë. A, dull jashtë në bëgë. Dull jashtë. I hope you find your daughter. Kuj tha, shpresoj që ku me ta gjithë qikën. Edhe më fakt, fëmijën tonë.
Ok, shok, ma merë menjër su ka pëlqy 800 like atë jema dhe del pjesa e 3 menjër vësaj na. Mos harin me bo like, share, comment, subscribe edhe shihemi në video në rrodhës shumë shpejtot. Let's dyshit pjesët strejt. Jo, jo. Kalon e mirë shok, ju du shumë, ciao, ciao. Faleminderit shumë, ha. Peace out.